Vendimi i gjykatës së shkallës së parë, e cila liroi këngëtaren e njohur Enca pas kapjes me drogë në shtëpi, është ankimuar nga Prokuroria e Tiranës. Organi i akuzës ka kërkuar që artistja të kthehet në burg dhe jo të jetë lirë. Pak ditë më parë, policia e Tiranës arrestoi këngëtaren, pasi në balkonin e shtëpisë së saj u gjetën 5 vazo të mëdha me kanabis. Në daljen e parë në gjykatë, Enca u justifikua duke thënë se bimët narkotike i kishte për përdorim vetjak, pasi është përdoruese e hashashit.